محمد يا رسول الله، يا حبيب الله. محمد لا يهدي إلا على الله، من يهده الله فهو المهتد، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله، رجوع العبد الطائع إلى ربه كرجوع الولد إلى أحضان أمه. أيها الإخوة المؤمنون، لازل بسمتار صدن كديت مدروش متى الله جل شأنه وجل جلاله تطفلاسم فرنيتيمة سلا أشت شم أرنسيشم نيتنا بسمتار شم أرنسيشم شوشرين إسلام شوشرين بسمتار كتوشي ديتارت پر كت تيم كانثونن أشت ania e shpëtimit. Faktikisht, nëse dojmë të shpëtojmë nga vështërsit e jetës kësaj dynjaje edhe vështërsit e jetës ahiretit, atëherë ne si umet, si popull, Allahu Gjellëshanu wa Gjellëgjelluhu në ka cilësu si një popull më të zgjedhur nga ana e Zotit Gjellëshanu wa Gjellëgjelluhu. Tema për cilën do të flasë është tema urdhri për të mirë dhe largimi nga e keqja. Gjo që neve si besimtar po dhe djetarët e konsiderojnë si kushtin e gjasht të islamit. Faktisht ndër qështjet më të rëndësishme të jetës besimtarve në tërsi e kanë konsideru qështjen e urdhrit për të mirë dhe largimin nga e keqja ndër qështjet më të rëndësishme në islam. Ndër qështjet më të rëndësishme të jetës shoqërisë islame. Që do të thotë se urdhri për të mirë edhe largimi nga e keqja është një esencë kryesore apo ndër ibadetet apo ndër qështjet më të rëndësishme që i atakon muslimanët. Edhe neve për me deshtë më konë një shoqëri e lumtur, një shoqëri e mirë, atëherë duhet me pasë parasysh që gjithmonë të thrasim në rrugë të drejtë, në rrugë të mirë dhe t'i largojmë njerëzit nga rruga e keqe. Për ato interesant, Allahu Gjellëshanu wa Gjellëgjelluhu në ka me një ajet kuranor i drejtojt umetit Muhammedit alaihi salatu wa salam, thot, kuntum khajra umetin ukhrijat linnas. تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله. Ju jeni një umet, ju jeni një popull, që jeni populli më i mirë në historinë njerëzore. Interesant, dietarët kur thon, kur citojnë këtë ajet kuranor, kur ta komentojnë këtë ajet kuranor, thonë se ky ajet kuranor e ngrit ümmetin e Muhammedit alayhi salatu wa salam mbi gjithë pejgamberët alayhi salatu wa salam. Tash neve Allahu xhallahu xhallahu në këtë ajet kuranor na u ka drejtuar si ümmet, si tërësi e këtij njerëzimi, si tërësi e këtij ümmeti. E tash thot ju jeni një grup i nxjerrur, një grup i krijuar nga ana Allahu xhallahu xhallahu i cili urdhnoni për të mirë dhe largoni nga e keqja. Që do të thotë se këtë përgjegjësi e ka çdo besimtar. Jo, këto grupet cilët hyjnë në grupet e urdhit për të mirë dhe ndarjesa nga e keqja, këtu në rënd të parë hinë dietarët, hinë hoxhallarët, hinë njerëzit e ditur, hinë prindërit. Faktikisht ka, prindërit e ka një obligim shumë të madhë për me nxjerrë gjeneratat shëndosha. Edhe prindi e ka për obligim me urdhnu fëmijën e vetë në ato që është e mirë dhe me largu prej nga ato që është e keqja. Dietarët, hoxhallarët në vazhdimësi duhet me folë për ato gjonjat pozitive, për me urdhnu për punë të mira. Punë të mira është namazi, ninimi, zeqati, haqë, këto obligimet. Punë të mira është sjelja, edukata e mirë, respektimi i tjerëve, punë të mira, jenë shumë çështje të cilat neve, faleminderit Zotit Gjellëshanu wa Gjellëgjelluhu, gjatë këtyre kohëve, gjatë jetës tonë, neve si besimtarë,
Gjithmonë e kemi gjetë vetëm në ato punë ku jënë të mira, të jënë të hajrit. Edhe e kemi për obligim që gjithmonë të mundohemi të largohemi njerëzit nga punë të këqia. Për ato Allahu Gjellëshanu, Allahu Gjellëshanu, ka thonë, kuntum khejra ummetin, ju jeni një ummet, një popull i nxjerrur, një popull i zgjedhur nga Allahu Gjellëshanu, Allahu Gjellëshanu. Për shka? Se urnoni për të mirë dhe largoni nga e keqja. E tash kush, gjithë na e kemi për obligim këtë punë. Gjithë ata cilët e shofë një punë sa është e keqe. Tash punë të këqia kanë vërshu të këne. Në qdo ditë balafaqohemi me gjana shumë negative. E tash sfatkesia ma madhe që shumë pak për e neve po flasim për këto. E shef djanin, e shef qikën, e shef grujën, e shef ato, e shef vllavin, e shef shoqin, e shef ato. Po është i lirë këllet bënë që ka të donë. Jo, na nuk i kemi këtë drejt me thonë është i li le bon shatë donë. Është e kemi për obligim me e largu nga e keqia. Pse? Sepse Allahu në paska zjedhë neve nga kjo ummet. Që qënë Allahu në këtë ajet kuranor e cek para imanit, para besimin qëshjen e urdhrit për të mirë dhe ndalesën nga e keqia. Dhe qka? Para imanit të uminune, të amurune bil mahrufi wa të nëhaune anil munkeri wa të uminune bil leh. Tash urdhri për të mirë, ndalesën nga e keqja, edhe qka? Atëherë dhe të uminune bil leh dhe të besoni në Allahun Gjellëshanu wa Gjellë Gjellëru. Tash kë grup i njerëzimit, kë grup i mirë cilë në kanë zhjetë Allahun Gjellëshanu wa Gjellë Gjellëru, qa ka për obligim gjithë historisë, gjithë kohës, qka? Qka të shefë që është e keqe? Me largu dikon që është rrugë të keqe. Kur ta shish dikon që s'me falë namazin, duhesh me ditë se ka problem të ky individ që se falë namazin. Thot një dietar për dietarve shumë të mëdhej, Ahmed Musa al-Mi'saravi, thot kur ta shish dikon që s'me falë namazin, duhesh me folë me to, duhesh me afru namaz. Se ndoshta Allahu e ka përjashtu, nuk donë Allahu më afruaj të Zotit Gjellëshanu vë Gjellëshanu. Ndoshta Allahu e ka përjashtu prej rahmetit vet. Tash ka të njerë shumë i sire rastëve në fëtojnë Allah i mirë, e sen, ato në këtërën, po e namazin tash të po kemi kohë, e kemi këto punë të sen. Tash kjo përgjigje, ati një shka është ajo? Ashtë kjo përgjigje një frikë shumë e madhe. Qarë frikë e madhe? Se ndoshta Zotin Gjellëshanu vë Gjellëshanu nuk donë ti me pas kontakte me Allahun. Ndoshta Allahu t'ka largu ti, nuk donë ti me pas kontakt, lidhje me Zotin Gjellëshanu vë Gjellëshanu. Se namazi është lidhje, kontakt i drejt për drejt me zërobit Allahut dhe Allahut Gjellëshanu vë Gjellëshanu. E ta shna kur nuk gjindemi në namaz, shka bëjmë? Në faktikisht duhet me i ra pak vetit me thonë, shka është kjo punë? Pse unë nuk për e fali namazin? A thune qaq punë të këshie jëmë të bo që Allahu mos për ndonë mua? A thune qaq jëmë në rrugë të gabushme që Zoti së për mdonë asë në kontakt në lidhje me to me qena? E atash, ne si qytetarë, si besimtarë, qa kemi për obligim? O, vlovi jemë, hec fale namazin, hec afrohë të Allahu, hec mos të largoh prej Zotit, Gjellëshanu vë Gjellë Gjellëru. Falja namazin, punët e mira, largimin nga e keqja, tash kove të fundit e beshofni, është mush për shefa me pastore. Muslimant e tonë, lezit e tonë, shqiptarët e tonë, gjitha të parët që përqojnë në për fitimet tjerve, të armigjve tonë, edhe tash një pjesë bagi e madhe, edhe të intelektuale, përkojnë edhe profesorë, të larëzimtarët, polunë bastore. Tash ka është problemi? është problemi se neve, në vazhdimësi kjo urdhri për të mirë dhe largimi nga e keqja, po thërë po, është i lirë me parët të atina jonë, që ka dojë e letë bojë. Jo, ti e ke për obligim. Ty të ka obligu Allah o Gjellëshanu o Gjellë Gjellalu. Ty të ka thonë këntum khajra ummetin. Ju jeni një popull i nxjerrur nga anë Allah o Gjellëshanu o Gjellë Gjellalu. Që do të urdhnoni për të mirë dhe largoni nga rruga e keqe. Ko mërhonët. Alkoholizmi, kohëve të fundit ka jekë minis edhe mumbur njerëzit e tonë. Pumburë se o pinë alkohol. Haramet më të mëdhoje cilët i ka ndalu Allah o Gjellëshanu o Gjellë Gjellalu. E tjera, e punë tjera cilët neve e kemi për obligim gjemot, në vazhdimësi kur ta gjojmë dikënd që gjindet në këtë rrugë e kemi për obligim me ndërhy në maksimumin me dhonë. Për ato dhe pejgamberi alayhi salatu wasalam ka thonë, men ra'a minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi.
ai cili e shef një gjën negative, një gjatë e të keqe të këllohu i tina, e ka për obligim nëse ka mundësi të hek me shka me forcë. Nëse ka mundësi të largoj me forcë, ki mundësi me forcë, largoj me forcë vlahën tonë, largoj e të keqen për të keqës. Nëse s'ka mundësi, tha pejgamberi alejhi salatu vesselam, thot, të paktën thot, letë flet, letë ta përdor gjuhën, letë këshillon me gjuhën e tina, mos shuj, kur ta shifsh të keqen, po folë. Folë se kjo është e keqe. Ta shkur, kështu për në preferon për nga meri alejhi salatu e salam. O men lem jesati fe bi kalbi. A që s'ka mundësi me folë, nëse nuk ka mundësi me forcë, nëse s'ka mundësi me fjalë, të paktën letë këtë dëshirë me zemër, me shpirt që filani më zgjidhët në këtë punë të keqe. Edhe për ato ka thonë për nga meri alejhi salatu e salam, o dhelike ato aful iman. Nga qështet, më të lishtat imanit është kur robi Allahut ka vetëm dëshirë me zemër që filani mos gjendet këtë rrugë keqe. Kjo është rruga, kjo është ajo çështje që cilën ka thënë pejgamberi alayhi salatu wasalam në kohën e vet, i tha ashabëve të vet, "Kayfa antum? Si do të reagoni në një kohë kur nuk do të urdhnoni për të mirë dhe nuk do të ndaloni nga e keqja?" Shokët e vet u çuditën, thanë, "A do të ketë dëni koha?" Sa ta umësun me zveti, me jetu gjithmonë, bënë e këto, mëse bënë këto, bënë e këto, mëse bënë këto. Tha e shok të vetë u qunë ditën, thanë, a do të vijen dhe një kohë që do t'jenë qështu, ha? Sa ta nuk përsoqin se do të vijen dhe një kohë. Tha për nga mërë a.s.m. bel e shetë du mindheli këse jakun. Po përpa do të vijen një kohë që ka, do t'jenë edhe ma e vështiri se kjo. Prap edhe për nga mërë a.s.m. i tha dhe një herë, që do të vijen një kohë që nuk do të ordoni për të mirë. Këta prap u çuditën, a do të jenë e mundshme? A do të vijen një kohë që do të ordoni për të keqe edhe do të largoni nga e mirja? U çuditën e sahabëve pejgamberit alayhi salatu wasalam, a në mesin e besimtarëve do të ketë kësi njerëza? A ka dhe një herë që do të vijet dhe një kohë që muslimani do të ordonon për të keqe edhe do të ndalon nga e mirja? Shumë një sot media tona, në shumicën e rasteve, ku do që të shkojmë, ajo e keqja o bo e mirë. Kur të flasësh për të keqen, gjithmonë njerëzit po thënë, po jo, mora, po ketë përbojnë këto. Këto përbojnë, këta përbojnë, këta përbojnë, shki, përbojnë, pëse nga mësë me bo. Atash, kjo është koha që djetarë thonë, kur ndrohen parimet. Kjo është koha kur ndryshohen parimet, kur e ndryshon të keqen me të mirën. Tash e keqja që ta zbukuron ty shejtani, ta pon të mirë. A pështi në shumë raste i shof me njerëzit që ta mën, që është e keqje, po e pranojnë, po jetojnë me to. Ato që është e mirë, po largohen prej saj. Që kjo është e kohë që ka thonë pejgamberi alejhi salatu wasalam, do të vijë një kohë që do të ordnoni për të keqje, edhe do të ndaloni nga e mirja. Edhe kjo kohë, inshallah, nuk na bën më të mundshme neve, gjithna muj e keve, edhe pse e mund ndoshta një grup të njerëzve, po të mëndohemi që një grup i madhë për e gji, të mos na muj e neve. Të mëndohemi që t'jemi prej atyre grupëve cilët ordnojmë për të mirë, edhe ndalëmë për punë të këqia. E tash ka kush obligim, kejtë gjemat, si ëmet, si popull që na paska zjedhë Allahu Gjellëshanu, Gjellëshanu. Qka? Gjithë të lishohemi në aksionin për të mirë. Të lishohemi në aksionin për ndalimin nga punët e këqia. Këto e kemi pra obligim prej anës Allahu Gjellëshanu Gjellëshanu. Këto e kemi obligim prej anës pejgamberit alayhi salatu wasalam. Këto e kemi obligim gjatë jetës tonë, se ummeti Muhammedit alayhi salatu wasalam me jetun mirëqenje, në tolerancë, mirë kuptim. Kjo është çështja me cilën neve, nëse duhem të jemi si njerëz të ngritur, të lartësuar, të lirë. Liria nuk vjen kur njerëzit gjenden në punë të këqija. Liria gjithmonë vjen kur njerëzit kthehen në rrugë të Zotit Gjellëshanu Gjellëshanu edhe punojnë në rrugë të Allahu Gjellëshanu Gjellëshanu. Në ato momente dhe në ato kohëna që njerëzit largohen prej rrugës Allahu Gjellëshanu Gjellëshanu, atër Allahu ne i bënd të mundshme që t'jen armiq që t'naj
që të na mundojnë edhe të na i marrin tokat tona edhe në momentet e fundit apo kohën e fundit që po e shohmi se besimtarët jemi në një dekadencë të paparavar. E tash kjo dekadencë kërkohet prej neve që të ketë grup edhe të ketë njerëz që punojnë, angazhohen në rrugën e Zotit Gjellëshanu Gjellëshanu. Inshallah na bën të mundshme që neve kurdo që të ndijmë ndonjë fjalë kemi për obligime për cilët tek djerë. Faktët e familje tonë, të këshëshirje tonë, të gjithë ata cilët jetojnë me ta. Neve, në fund do t'ju kisha informu se tejtën e ardhshme, do thëmë këtë tejtë e kemi një natë kuranore në shtëpinë e kulturës në Brashev, vjen mysafir do t'i kemi një hafëz për hafëzdarë më të fort në botë, në që ka vendin e parë në botë, një Alpçan Çelik, edhe një ty hafëzdarë shqiptarë, cilët janë dhe hafëzdarë më të mirë dhe më fort në botë. Kështirë është Hafez Halili dhe Hafez Gjelal Kaloshi. Neve të tejtën e arshme, ora 5 dhe në mësati 5 dhe në mëzdite, do të kemi këtë mbrami kuranore. Kush ka mundësi për juve, urnoni e eni, do të kënaqen me dëgjimin a jetëve kuranore, do të kënaqen me dëgjimin e fjallëve të Zotë Gjelal Shano Gjelal Shano. Inshallah Allah në gjënë ka është puna ma hajrit, edhe inshallah Zotë Gjelal Shano Gjelal Shano Gjelal Shano Gjelal Shano Gjelal وعجمسي تيامي نروب ناتي أسيا تولدها وأقول قولي هذا واستغفر الله فاسر الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة Çdo krijesë që votimon, çdo gjallëse që ekziston, çdo gjë që jetën shijon, ja Allah të madhëron. Edhe dita kur gjallëron, edhe nata kur mbulon, edhe yjet kur ndriçojn, ja Allah të madhëron. Allahu Akbar kabira, walhamdulillahi kathira, wa subhanallahi bukratan wa asila. Allahu Akbar kabira, walhamdulillahi kathira, wa subhanallahi bukratan wa asila. Edhe lunja kur lunëzon, edhe mali kur gjelbron, dhe bilbini kur këndon, ja Allah të madhëron. Edhe qjeli kur gjemon, dhe rufeja kur veton, edhe shiu kur pikon, ja Allah të madhëron. Allahu Akbar kabira, walhamdulillahi kathira.